Je në duar të sigurta. Pas rezultatit fantastik që pata tek Dermolife, kam sjell një person shumë veçantë për mua. Kam sjell mamen për të rregulluar gabimin që unë i bëra kur linda. Mami do bëj abdominoplastik, do heqë të gjithë dhjamin e barkut, kompleksin më të madh të saj të jetës. Gjithashtu, do i rregullojmë një kompleks tjetër që ajo ka, që i është bërë me kalimin e moshës, sepse qepallat e syrit i kishin rënë goxha edhe ajo ka shumë qef që të mbahet, të rregullohet, kështu që është koha të rregullojmë të këtë kompleksin tjetër. Mezi po pres të shoh rezultatin. Shumë mirë. Sot jemi në ditën e 14 të operacionit, jemi shumë mirë. Barku është pak i fryrë, por rezultati është shumë i mirë. Unë e kam kaluar shumë mirë me sukses. I kam shërbyer vetes vetë në të gjitha aspektet, pa ndihmën e një njeriu. Jam shumë falënderuese për vajzën time Mikela që më bëri këtë dhuratë të mrekullueshme, se e kam dëshiruar tërë jetën dhe nuk më ka pëlqyer asnjëherë barku im që kisha në trup.